Ka ngjallur reagimin në rrjetet sociale një koment, një status që unë kam për në Facebook lidhur me këngën prezantuese tonën në Eurovision, ku me thënë të drejtën nuk jam i penduar për asnjë gërm që kam hedhur aty, natyrisht që kam mendime nga më të ndryshmet për këtë, ku ka mendime të kualifikuara, ka dhe mendime fekale të cilat nuk kanë lidhje fare me një komunikim civil. Por ajo që dua të them është që neve vazhdimisht po marrim pjesë aty dhe nuk zëm ndonjë vend dinjitos, ca përmendin edhe vendin e 13 që zën. Dua të them që këto votimet e Eurovisionit më tepër janë qoka se sa janë votime reale të cilat shprehin cilësinë e këngës. Po mua më bën përshtypje diçka, më bën përshtypje që është viti i dytë që neve prezantohemi me dialektalizma. Përpara një viti kishim këngën Zjerm, ndërsa këtë vit Nan. Dua të them diçka që pa i hyrë analizës së thellë artistike, këto lokalizmat, dialektet padyshim janë të bukura, janë një pasuri kombëtare, po nuk janë kur vedhe në nivele të tilla të artit. Po e filloj që këndeje, sepse imagjinoni për shembull një dialekt të përdorur në një bisedim zyrtar dhe drejtuesi delegacioni thot po unë do flas në gjuhën gege ose do flas në dialektin blonjat se kështu më pëlqen mua sepse dialektet tona po shkelen me këmbë e të tjera. Pra, këtu kur shkohet, ose për shembull imagjinoni që italianët të këndojnë me dialekt napoletan, apo dialekte të tjera pastaj të vendeve të ndryshme që nuk do ta marrë vesh i pari të dytin. Aty ti shkon si komp serioz, si vend serioz dhe prezantohesh në mënyrë serioze. Gjithashtu dua të them diçka që kënga kënga është shpikur për t'i kënduar dashurisë, marrëdhënieve të ngrohta njerëzore, të paktën ajo që këndohet në festivale. Për të vënë kujen janë bajtojcat, ose ka epos kreshnikësh ku ti shko këndo me lahut, po nuk mund të shkosh në festivalin e muzikës lehtë, se kështu quhet, është festival i muzikës lehtë. Nuk mund të shkosh me drama aty, sepse dramë është e gjithë jeta e botës, po të mendosh që vran në Gaza, që po vriten në Ukrainë, që vran në Iran, bombat që hidhen lart e poshtë. Edhe nuk pam në një irakian, libanez, izraelit të vinte të këndonte, të vinte kujen të azëm izraelit për ata 1200 të vrarët në shtetetor. Prandaj, do të them që në një farë mënyre le të prezantohemi, edhe qoftë me dialekt, po le të marrim këngët shkodrane, serenadat shkodrane janë të mrekullueshme. Eja Lule d'Or është një këngë që e këndojnë të gjithë, na pëlqen të gjithëve. Po, e marrë e mira këtë punë tash nuk mund të shkoshti në çdo eveniment ndërkombëtar duke kënduar me dialekte dhe duke paraqitur drama të cilat botës në fakt nuk i bëjnë përshtypje fare. Ti ke vajtur në emigracion, gjithë bota sot lëviz. Ke kombe të cilat kanë humbur po aq sa ne nga emigracioni dhe nuk kanë këngë për emigracionin, irlandezët, suedezët, italianët, grekët, pa fund emigracion. Drejt që e morit, ashti rrimi këndojme e nënës që rije pret. Nëna rije pret, fëmijët i nisin ato remitancat, nëna riparon banjon, po blen ndonjë ropë, po bën ndonjë gjë, fëmijët vinë në verë, na shtojnë numrin e turistëve këtu. Nuk është ndonjë dramë e madhe, po e përjeton gjithë bota, janë kombe të tëra të krijuara nga emigrantët, Amerika, Kanadaja, Australia të krijuara nga emigrantët janë, po nuk kanë epose për këto vaje. Nuk po përmend pastaj skenografinë që neve kalojmë nga ekstremi në ekstrem, nga njëra e cila del me të mbathura edhe kërcen në skenë me koreografira që unë nuk di t'i jap kuptim. Pastaj kemi këtë të fundit që deli veshur si shqytar i fundit, me atë pelerin imitacion i rrjedhës së hekurit. Pra e kam dhafin, le të çojmë një këngë që edhe të mund ta këndojmë. Ne kemi këngëtar të shkëlqyer, të cilët këndojnë muzikë të lehtë, të cilët këndojnë një muzikë që mbahet mend,
kemi muzikë e cila dëgjohet me kënaqësi edhe në radio, le t'i lëmë këto këngët që dhe njëhin mishin se bota s'do t'ja di fare, po përkundrazi nuk na vlerëson edhe thot atë shprehjen e famshme të Recep Qosës, komb i ngecur në histori. Si gjithmonë në fund ju rikujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, dritarët vëdhet kanalit Urdina Xhunga. Ju falenderit.